Për shëndetje nëzënës të dashur, unë jam mentor hajrizi mësimë dhënës i gjuhës shqipe. Sot do t'i bëjmë disa ushtrime rrëth pasfirmave, pra do të bëjmë ushtrime për pasfirmat. Rezultatet e të nëzënit për orë mësimore. Dalon pasfirmat si pas prej ardhjes. Dalon pasfirmat në grupet e fjallëve. Lidh pasfirmat me grupin për kacë fjalët kyç, pas firma, prej ardhje, grup i fjalëve, ndjenja, urdhër. Ushtrimet pra mund t'i gjeni në fletoren e punës Gjuha Shqipe 8. Disa nga ushtrimet do t'i punojmë tani. Ushtrimi i parë. Krijo tri fjali me pasfirmat emocionuese dhe tri fjali me pasfirmat urdhërore. Pra, këtu kemi fjalit me pas firma emocionuese. Samir, oh Samir, që erdhe. Eu, si qenë ka diegur, Ama vegla paskeni. Vajdojmë me fjalit me pas firma urdhërore. Mëre moska rëzik, forca jepi qitë moj mace se më trembe. Ky është ushtrimi i dytë. Dalo pas firmat si pas prej ardhjes në fjalit e më poshtme, duke shënuar x në vendin e duhur. Kemi fjalit dhe pasaj të parme, jo të parme. Vashdojmë. Aha, të pas ka të reguar era, ku duhet ta vendosim x-in? x-in, duhet ta vendosim këtu ku shkruan të parme. O, po, po, kështu pse më vini, edhe këtu po ashtu x-in e vendosim të të parme. Të keqen të marshin, jo të parme, të thanë nëna, të parme, o bura, ndaluni, jo të parme. Tani, ky është ushtrimi i tretë, dallo pas firmat në grupet e fjalëve. Rretho shkronjën me përgjigjen e sakt. Nën A nga mbi në për, B ndoshta nuk mos, C moj aha lam të mirë, D apo mirë po pra. Dhe ku e kemi përgjigjen e sakt? Në cilën shkron? Përgjigja e sakt është në në cë. Moj, aha, lam të mirë. Ushtrimi i katërt, lidh pas firmat me ndjenjat që shprehen. O, ura, Samir, Oho. Qëfar shprehin këto pas firma? Shprehin gzim. Bubu, bobo, korba, kytja. Shprehin frik. Eu, oj, u, ua, uh. Shprehin habi. A, ah, eh, of, uf, uh. Shprehin paknajtësi. Aha, y a hu e shprehen mos besim. Lidh pas thirmat urdhërore me grupin për kac. Pra, këtu kemi ushtrimin e pest. U dhambar, falemin derit, mirë më mirë dita, të njatë jeta, natën e mirë. Janë pas thirmat, që shprehin për shëndetje, min njohje, urime. Ej, o, ore, moj, more, pëst, gati, janë pas thirmat, që shprehin thirje. Forca hë, shët, të keqen, hopa, pas thirmat, që shprehin urdhër, nëzitje, ose lutje. Këto ishin të gjitha ushtrimet për pasfirmat. Miru pafshim!